Duket sikur një zonë e harruar, por vegetacioni tregon se diçka e bukur po fshihet. Kësaj radhe, ju dërgojmë në njërin prej fshatrave më të bukur të komunës e Vushtres. Ky është fshati Gumnisht. Fshati Gumnisht i ka 4 lagje. Lagja Hyseni, Mehmeti o këtu, Zeka është nalt edhe këtu shkon për të lagja Ismaili. Fshati Gumnisht është një fshat me bukuri natyrore, është edhe ka tokë pjellore, edhe është por blektori. Do të thotë këtu, kjo fshat është shumë i mirë se ka fusha, e kolosa do të thotë ka shumë. E tash për tash ka nisë një këthy pak jeta fshatit, po mundohëm në ato forcat tona, se kjo gjatë luftës u kone shkatru me totalisht. Vend që ka bukuri të mëdha natyrore për shumë vite ka mbetur i shkret pasi që është braktisur i tëri. Por kohëve të fundit jeta ka filluar të lulëzoj, sepse bitë e ti po i kthehen vendlindjes. Ajo nevoja numër nëse tash në rrugë, e thjesht po kena, po me ujë s'kemi mjaftueshëm. Ujë nuk kemi mjaftueshëm. Edhe me thonë drejten tash, jem se kjo kusherine ka bujtinën këtu, del shumë shpesh, edhe kjo këtu e kam drejt diçka, edhe kusheria nena po, që atje më naltë njo, besi që tu ka 5 shpi, gati jo si dalim këtë gja shumë. Po është pyetje si tash për 5-0 për me fillu shumë shtirish. Ajo që po i shton vlerën fshatit Gumnisht është historia dhe investimi i njeriut që u kthye në tokat e të parëve të tij. Për para ka qene jona, po të parë tonë ndalën kushtet e shtira, ndalën për këtuit, para 60 e sa vitëv, po të anë e bleva, edhe nisa me ndërtu dishkas, ka tuni po të tërhjek, si do mos veni ku kanë letë partë. Ke maru mas parin njënën, të anë ka dal, jo vlav, jo jem zgjenu pak, ja kthyo pak gjallnin këti veni pak. Bedri Hyseni, për respektin ndaj paraardhësve të tij, u kthye dhe ndërtoi këtë kompleks prej disa pushimoreve me qëllimin e vetëm që fshatit të i kthehet jeta. Këtu njeriu mund të shijojë pamje të bukura panorameske në qetësi dhe me këngën e zogjve të shumë. Kemi 4 vikendica të vogla. Këto ofrojnë kushte për një familje mjaftueshëm. Në orë me pushu, ambienti është shumë i mirë, natyra, ajri. Këto mrena kanë dhëmë nejes, banjë, kuzhinë, edhe dy dhëmë në kapën sipër. Tani që fshatit po i kthehet gjallëria, mungesat për banorët janë të shumta. Megjithatë, ata janë të kënaqur sikur shteti të i ndihmonte që të kenë vetëm ujë të pishëm në shtëpitë e tyre.